ku pa cirkut kombëtar argëtoi fëmijët e qytetit të Shkodrës në lulishtin e Shatërvanit. Numrat e akrobatëve dhe prestigjatorëve të cirkut kombëtar sollën një pasdite ndryshe për fëmijët e vegjël, por edhe për pak më të rritur. Prestigjatori i cirkut kombëtar Julian Kazazi thotë se këto shfaqje nga kjo trup do të vijojnë gjatë gjithë verës në qytete të ndryshme të Shqipërisë. Cirku kombëtar nisi një tur veror, nuk është viti i parë, por është një viti i parë me shumë mbështetje nga ana e Ministrisë Kulturës dhe institucioneve artistike kombëtare në Shqipëri, të cilët të gjithë bashkë kemi bashkuar forcat për të qenë sa më pranë pushuesve dhe të gjithë qytetarëve në qytete të ndryshme, edhe bregdetare, por dhe qytete të tjera. Ne turin e kemi filluar dhe do e vazhdojmë përsëri, me datë 2 jemi në Shirok. Me datë 9 jemi në Velipoj, do vazhdojmë në Spillen, në Vlorë, në Durrës. Shumë qytete ishim në Saran, cirku kombëtar është gjithmonë pranë pushuesve për të argëtuar një lloj arti i cili për fat të mirë vetëm Shqipëria e ka një art të tillë në gjithë Ballkanin kombëtar. Është një art i cili dashurohet nga fëmijët, pëlqehet nga fëmijët, por jo vetëm, sepse edhe triturit janë pjesë gjithmonë pranë fëmijëve tyre, por dhe numrat artistik dhe numrat akrobatik janë të përshtatur dhe janë shumë pranë edhe të rriturve. Drejtoria e turizmit në bashkinë Shkodër, Jerida Kurti, shpreh se shfaqjet të tilla artistike japin gjallëri qytetit në këto ditë vere. Çdo iniciativë është e mirëpritur në bashkinë e Shkodrës dhe të gjitha këto aktivitete bëhen në kuadër të gjallërimit të jetës kulturore tani edhe në gjatë sezonit turistik që jemi. Po, është hera e parë dhe kemi filluar në Velipoj, ku pati një sukses dhe menduam ta vazhdojmë përsëri në Shkodër dhe do të jetë përsëri një natë tjetër në Shirok. Bashkia Shkodër do vijojë gjatë gjithë sezonit të verës me aktivitete artistike e kulturore për të argëtuar të gjitha grupmoshat. Ne sapo patëm një aktivitet mjaft të rëndësishëm për zonën e Alpeve, ishte Festa Alpeve, e cila u zhvillua në Thet, dhe do të vazhdojmë përsëri aktivitetet kulturore dhe aktivitetet promovuese në kuadër të promovimit të gjithë territorit të bashkisë Shkodër. Aktivitetet artistike në Shkodër synojnë tërheqjen e sa më shumë turistëve tuaj dhe vizitorëve vendas për të bërë ditët e pushimit të tyre sa më të alarmishme.